Ish kryetari i PD-s Lulzim Basha reagoi për herë të parë për situatën në Partinë Demokratike dhe zgjedhjet lokale 14 majit. Një vit pasi është larguar nga drejtimi i kësaj force politike, Basha akuzoi Sali Berishën si përgjegjës për daljen e demokratëve me dy kandidatë në betejën për pushtetin vendor. Përgjegjës është ai që ka përçarë PD-n. Komentet e Bashës për gazetarët ishin të shkurtra, por ai konfirmoi se do të jetë aktiv në politikë e do të marrë pjesë në fushat elektorale. Sigurisht që po. Në zonë. Në gjithë Shqipërinë. Basha replikoi në distancë edhe me Sali Berishën, i cili kërkoi të tregoj burimin e parave me të cilat është paguar firma amerikane e lobimit. Të pyesi listën e të ftuar për manifestat familjare. Edhe pse sipas gjykatës Lulzim Basha është kryetari i Partisë Demokratike, vetë ai për 21 marsi të vitit kaluar kur dha dorëheqjen, është tërhequr nga politika aktive. Basha nuk ka zhvilluar asnjë takim publik me strukturat e partisë e në parlament vjen vetëm në seancat veçanta, siç ishte sot ajo për nder të presidentit të Austrisë.